Faruk Sedini, një nga veteranët e nderuar të futbollit shqiptar, kryesisht me Dinamon e Tiranës, por edhe një kundërshtar dhe për mik në fushën e lojës dhe jashtë fushës së lojës me Paulin Llorin e Madh. Unë do të thoshe që humja e Paulinit është një humje e madhe. Sigurisht për familjen, për ne, shokët dhe bashkëkohësit e tij, për futbollin shqiptar dhe për gjithë Shkodrën. Paulini, megjithëse me 7, një dikush do ta mendonte që nuk është për portier, se nuk hynte tek portierët e gjatë, por ai ishte një njeri fluturues, apo një portier fluturues, si thonim ne, ku ishin të ri. Kështu që ai e kompensoi atë shtatin që se kishte, po them, në atë lartësinë e një portierit klasik, e kompensoi me inteligjencën, me zgjuarsinë, edhe me dhuntin që i kishte dhënë Zoti për të bërë portier.